Aman, gati? Gati. Atëre sot si që dini është seanca e parë gjyqësore për çështjen Xhafaj, tash e quajtur Babala. Jam sot për respektin tuaj dhe për respekt të publikut, sepse shumë i kam respektuar në fakt institucionet kur ka qenë situata për denoncimet krimit edhe të përfshirjes së tij në nivelet më të larta të qeverisjes, pa diskutim që Edi Rama dhe qeveria e tij ka disa njerëz që i paguan me taksat e qytetarëve që janë prokuror për fat të keq, të cilët duan të zhvendosin vëmendjen dhe ta mbajnë vëmendjen tek opozita apo tek të varrosja e çështjeve të rënda të korrupsionit dhe të lidhjes qeverisë me krimin. Qytetarët janë lodhur nga indrejtësi e cila nuk bën drejtësi, por bën pa drejtësi dhe shërben si varmikse e çështjeve më të rënda në këtë republikë dhe të gjithë e shohin, ashtu siç edhe unë kur kam hyrë në dy herë tek gjykata, duke u përballur me qytetar aty, të cilët nuk marrin drejtësi, por zvarriten dhe nuk është kjo drejtësia që ata presin. Pa diskutim që ashtu siç Rama ka disa njerëz që i paguan me taksat e qytetarëve për t'i përdorur kundër atyre që denoncojnë. Edhe unë tani më do ta ndjek çështjen nëpërmjet avokatëve dhe do të vi kur të pranohet dëshmia e Ramës, Ballës, Xhafës dhe të gjithë personave tjerë të përfshirë në këtë çështje dhe do të bëj kallëzim penal po ashtu dhe për drejtuesit e policisë, siç e kanë bërë, po do e bëj edhe përballë gjykatës dhe prokurorëve për të gjithë zinxhirin e policisë shtetit, të cilët janë përfshirë në falsifikimin e kësaj dosje. Pa diskutim që kjo është një arsye shtesë përveç arsyeve të tjera që kanë qytetarët për të protestuar dhe unë i ftoj sot në orën 6:30 për të protestuar, sepse nuk gjejnë drejtësi dhe ne për këtë protestojmë, sepse kërkojnë dritë në fund tunelit dhe gjejnë mirim, sepse kërkojnë punësim dhe përballen me agresion apo me presion nga ana e qeverisë, sepse kërkojnë arsim dhe përballen me ignorancë, kërkojnë shëndetësi dhe përballen me smundje edhe me ilaçe të skaduara, jo vetëm për vete, por për gjithë të themi shoqërinë dhe trupën e institucioneve që përbëjnë këtë republikë. Kështu që sot në orën 6:30 ne i bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve që të bashkohen me ne dhe të protestojnë për të ndryshuar pushtetin, jo vetëm pushtetin e një qeverie apo një qeverie tjetër, por për të bërë të mundur që të ndryshoj sistemi dhe pushteti të kaloj në duart e qytetarëve, se cili sot duhet vi që të protestoj për vete. Të themi të procesi, pse zgjidhni të përfaqësoni me avokat, kur mund t'i bëni vetë personalisht kërkesën për dëshminë? Sepse, kam qenën e parë, do t'jem prapë, sot e ritheksoj që vëmendja duhet të jetë tek protesta. Sot në dijenin time nuk do të ketë proces për shkak të precedentit me gjyqtarin që Igor Shorti, që është tërhequr në një rast të ngjashëm kur unë kam pas një padit tjetër apo një kallëzim tjetër nga një përfaqësues tjetër i Partisë Socialiste. Kështu që janë të gjitha edhe datat edhe shortimi i falsifikuar apo i bërë me dorë lihen të gjitha për të zhvendosur vëmendjen. Prandaj e mbaj sot vëmendjen tek protesta dhe tek arsyet për protest. Kështu që jo, nuk është përcaktuar ditën e sotme, është përcaktuar ditë që opozita do protestojë. Është përcaktuar për 3-4 ditësh, nuk është se ka ndonjë diferencë të madhe, por ju e dini që seanca të tjera të shumë të rënda që kanë bënë me trafik ndërkombëtar droge dhe shpërdorim detyre dhe që janë nisur çështjet këtu e dy vite më parë janë mbas qeshorit. Është shumë lajm i mirë që drejtësia tec me shpejtësi, por po ju them që nuk po ecën me shpejtësi dhe thjesht për propagandë, sepse do ta shihni që sot nuk do të ketë proces për shkak se ka precedent që gjyqtarët që i kanë rëndosja është tërhequr në një rast tjetër kur unë kam qenë prapë i kallëzuar nga një përfaqësues tjetër i Partisë Socialiste, mos gabojmë, nga kryetari i qarkut të Kuksit, një i akuzuar për prostitucion dhe është fituar si gjyq nga ana ime. Ka shumë gjyqe që i kanë fituar edhe proceduralisht, po sot po e mbajmë çështjen tek arsyet themelore pse ne jemi në protestë dhe cila është për ta ritheksuar prapë se qytetarët që dëgjojnë mbase nuk e kanë prapë në vëmendje. Situata është që nuk ka asgjë të arrestuar nga personat e kapur në falsifikim në bërgjimet e vetë prokurorisë, por ka një akuzë qesharake për ne, për mua që kam denoncuar dhe për Jedmir Oldashin që ka investiguar si rast. Kështu që jo vetëm që as nuk trem, as nuk frikson, larg qoftë të kem frikë nga Rama, unë nuk kam frikë nga asgjë dhe frika më e madhe ime është që
të kem në njërë frikë, aq më tepër që nuk mund të bëj publike, për më tepër që Edi Rama është sot një dordolec politik i cili nuk tremb më asorrat dhe jo më qytetarët të cilët e kanë shkarkuar me masivitetin e protestës, me revoltën e tyre dhe me pakënaqësin që kanë ndaj qeverisë. Kështu që ju falënderoj. Nisur nga provat e depozituar nga prokuroria, a nuk keni frikë se gjykata Tiranës do kallëzoj dënoj për kallëzim trem? Ja, u thash që frika nuk hyn tek ndjesitë e mia, frika më e madhe ime është që të kem ndonjëherë frikë. Për më tepër në gjyqe politike, jo ajo, pa diskutim që e gjithë çështja dhe provat që ka të grumbulluara prokuroria do të shërbejnë një ditë që të çojnë në arrest drejtorin e policisë së Fierit të sotmin, Andon Marko, ish drejtorin Albert Nushi, drejtorin e sotëm policisë shtetit, dhe pa diskutim Fatmir Xhafon dhe gjithë personat e tjerë që janë marrë me falsifikim në kësaj çështje. Kështu që jo vetëm që nuk kam frikë, jo vetëm që nuk ka asnjë provë që ti implikojë se kjo nuk është asnjë çështje në fakt për të qenë të friksuar, se nuk është as korrupsion as krim, është denoncim dhe denoncime do të bëjmë rast pas rasti, sa herë që të kemi prova dhe deri më sot të gjitha çështjet që ne kemi denoncuar, nga Sejmir Tahiri, te Ilir Beqi që është larguar sot, tek Fatmir Xhafa që është i larguar sot, tek një tuf dhe lukuni ministrash dhe ish ministrash, Elvis Roshi, Van Gjush Dako e tjere tjere, janë provuar si të vërteta, kështu që me të vërtetën me vede, ne protestojmë edhe sot në 6 të gjusën bashkë me qytetarët. Faleminderit.